Grand Media Entertainment. Mir, u i kanim portierit përfaqësuese së Shqipërisë, kënaqësi që të kemi këtu në studio dhe të falenderojmë që e ke pranuar ftesën tonë. Përshëndetje, ju falenderoj juve. Samir, mirëse erdhe. Në Klan Kosova, përshëndetje ma ke, mirëmbrëma, mirëse erdhe. Mirëmbrëma, përshëndetje juve. Për mua ka merituar më shumë Zvicra për kualifikimin, po për fat keq nuk shkoj domethënë si u duhet me shkuar dhe më vjen shumë keq sepse i kam shumë shok edhe krej shqiptarët atë edhe nuk e kanë meritu ashtu medalj, dhe me thamë. Kanë meritu me shku me penale, tani me shiku si ka leke, po futboli është kështë. Apo mendon që kështë fitu Zvicra në penalti? Po. Portieri ishte jashtë zakon që mi Zvicrës? Portieri, po edhe litar, dhe me thamë. Kushtë pëllqe më shumë prej shqiptare të Zvicra sëtë? Të gjithë. Së muna me thamë një litar si s'ka qenë, kanë qenë të gjithë, po si të gjithë ekipa, dhe me thamë, jo vetëm shqiptarët, po kanë qenë kan luajt fantastike. Tash për litore më thon mas mirë. S'munesh më thon ne jamën sepse janë 4-5. Edhe pi 4-5 janë 4 litore shqiptarëve si janë kombrana. Sa mirë, po më intereson cili ishte reagimi yt në atë rastin e fundit Xhemalit kur e goditi shtyllën. Nuk bëmë thon televizor. Do të thonë ishte një çështë zbon më tregu. Jo. Grand Media Entertainment.